rritja depozitave në euro nuk u ndal në muajin prill. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë, depozitat bankare në monedhën europiane arritën afër vlerës së 6.5 miliardë euro në rritje vjetore me 16.7%. Vetëm gjatë muajit prill, këto depozita u rritën me 73 milion euro, dërsa që nga fillimi vitit rritja e tyre ka arritur në 180 milion euro. Shifra tregojnë se rritja depozitave në euro paraqet e shpërndar me ritme të ngjashme si mes bizneseve ashtu dhe mes individeve. Kjo tregon se zgjerimi depozitave në monedhën europiane ka pas të gjerë dhe reflekton prurje të shuara të euros me ekonominë shqiptare, por edhe një preferencë në rritje për të mbajtur kursimet në këto monedhë. Rritja paraqet veçanarisht e lartë në segmentin e depozitave me afat, pothuajse 26% më shumë krahasuar një vit më parë. Për vite më radh, normat minimale të interesit bën që publiku mos të kishte mundësitë të mbyllë paratë në depozita me afat. Por rritja shpejtë e normave të interesit nga bankat qendrore për vitin e kaluar ka sjellë rritje dhe normave të interesit për depozitat. Kjo ka sjellë një rritje të shpejtë edhe të vlerave të depozitave me afatin e euro. Llogarit rrjedhëse dhe depozitat pa afat vazhdojnë të dominojnë strukturën e depozitave bankare në euro me 59% të totalit. Megjithatë, ritmi i rritjes së tyre paraqitet më i ngadalt, 11.7% me bazë vjetore. Kreu i LDK-s në Kosovë, Lumir Abdixhiku, ka thënë se partia që ai drejton do të përdorë të gjitha rrugët institucionale dhe demokratike për të ndalur politikën e rrezikshme të kryeministrit Kurti ndaj aleatëve ndërkombëtar dhe ka kërkuar që presidentja Osmani të mos hesht. Siç edhe ai deklaroi, LDK-ja ka tri kërkesa. E para është raportimi i Albin Kurtit në kuvend për zhvillimet në veri dhe për prishjen e raporteve me SBA-n. E dyta është që qeveria të vendosë bashkërendim me aleatët e saj ndimor për të shtensionuar situatën në veri, e cila eskaloi të premten kur kryetarët të rinj shqiptar u futën në objektet e komunave veriore përmes njësive speciale, kurse kërkesa e tretë e LDK-s ka të bëjë me presidenten Osmani, e cila nuk është deklaruar për qëndrimet e fundit të shprehura nga zyrtar amerikan për ndëshkimin e Kosovës. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić, duke folur për televizionin amerikan CNN, ka thënë se pala serbe i ka zbatuar të gjitha obligimet ndërkombëtare nga marrëveshja e Brukselit dhe se pala kosovare nuk e kanë përmbushur atë që kishte, formimin e bashkësisë së komunave serbe. Ai ka theksuar se që nga ardhja në pushtet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, ka pasur 353 sulme me motive etnike ndaj serbëve, duke shtuar se ky numër është numri më i madh i incidenteve të tilla që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Vučić gjithashtu tha se Serbia është shumë e kënaqur me deklaratat e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken dhe presidentit francez Emmanuel Macron, lidhë me krizën në Kosovë. Dhjetra pjestar të këforit u plagosën këtë javë në veri të Kosovës, kur një pjesë e popullsisë serbe u përlesh me forcat paqëruese NATO-s, gjë që shkaktoi frikën e një përzhallëzimi më të madh të raporteve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, shkruan gazeta amerikane New York Times, e cila pas lidhjeve të presidentit serb Aleksandar Vučić me grupin kriminal të Vejlo Brelivukut, tani po merret me ngjarjet në Kosovë. Siç konstaton artikulli, Amerika dënon në mënyrë të papritur sjelljen e Prishtinës zyrtare dhe bëri thirrje për depërshkallëzim të menjëhershëm të situatës. Ndërkohë, dy palët në konflikt e shfrytëzuan momentin kur vëmendja e aleatëve më të mëdhenj të Kosovës, SBA-s dhe BE-s, është e përqendruar në luftën në Ukrainë për të krijuar kaos të ri teksa dhe Serbia merr mbështetjen e Rusisë zyrtare. Dhuna erdhi pasi qeveria e Kosovës dërgoi forca sigurie të armatosura rënd për të marrë kontrollin e Këshillit Komunal të qytetit. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg i quajti përplasje të papranueshme dhe tha se 700 trupa rezerv janë diskoluar në Kosovë për të ndihmuar në misionin paqëruajtës atje, i cili përfshin 3800 trupa para konfliktit në Zveçan. Në përgjigje të dhunës, presidenti serb Aleksandar Vučić tha në një deklaratë lëshuar nga kabineti i tij se ai e kishte vendosur ushtrinë në nivelin më të lartë të gatishmërisë luftarake. Qeveria Gjermanie konsideron sulme në territorin rus me armë të prodhimit Ukraina si legjitime nga pikpamja e ligjit ndërkombëtar. Kështu deklaroi zëdhënësi i kabinetit gjerman, Stephen Hepstein, gjatë një konference të mërkurën. Unë nuk dhash një vlerësim timin, sulmit Ukrainas me dron ndaj Moskës, por një vlerësim nga këndvështrimi së drejtës ndërkombëtare. E drejta ndërkombëtare i konsideron sulme të tilla legjitime, tha ai. Në të njëjtën kohë Hepstein vuri në dukje se, siç tha kancelari gjerman Olaf Scholz, Berlini po dërgon armë në Ukrainë për mbrojtjen e territorit Ukrainas. Kredia për biznese ka shfaqur nga dalësim të ndjeshëm të ritmeve të rritjes në tremujorin e parë të këtij viti. Sipas Bankës së Shqipërisë, rritja vjetore e kredisë në biznese zbriti në 5.4%, normë kjo e përgjysmuar krahasuar me rritjen mesatare të shënuar në 2022-shin.
Në analizën e Bankës së Shqipërisë, ky ngadalësim pasqyron rënjen e kërkesës për financim për kapital qarkullues nga bizneset në pranim të tendencave stabilizuese të çmimeve, uljes së pasigurisë dhe shtrëngimit të kushteve të ofertës, por edhe shlyerjes së lartë të kreditëve si pasojë likuiditetit të shtuar të bizneseve, në reflektim të aktivitetit të mirë ekonomik. Kredia në këtë segment reflekton dhe rikthimin e sjelljeve sezonale të fillim vitit, në ndryshim nga një vit më parë, por konflikti në Ukrainë dhe rritja e çmimeve solli një kërkesë të lartë për financimin e nevoja për likuiditet. Sipas madhësisë së biznesit, vitrese nga dalësimi i kredisë është ndikuar nga ngadalësimi i fortë i ritmeve të rritjes së kredisë për biznesin e madh, në 2.5% nga 10.5% mesatarisht për 2022-shin, dhe nga tkurrja e kredisë për biznesin e vogël me 5% krahasuar me një vit më parë. Ndërkohë kredia për biznesin e mesëm ka vijuar rritje me ritme të qëndrueshme në rreth 16%. Këto zhvillime kanë sjellë një zhvendosje të strukturës së kredisë së bizneseve, ku vërehet rritja e peshës së kredisë për biznesin e mesëm në 31% të portofolit dhe rënja e peshës së kredisë për biznesin e madh në 49.7% dhe atij të vogël me 19.4%. Emisari britanik Stuart Peach ka dalë me një deklaratë publike duke thënë se veprimet e njashme të qeverisë së Kosovës kanë shkaktuar pasojë dhe i kanë dëmtuar imazhin ndërkombëtar dhe reputacionin të aleatët. Ai ka thënë se Britania e Madhe ka qëndruar pranë Kosovës dhe do të vazhdojë të qëndrojë edhe tani, por ka shprehur qëndrimin e tij se kjo qasje e qeverisë do ta vështirësojë situatën. Po vështrojmë me kujdes ngjarjet dhe bisedojmë me homologët tanë në Washington, Bruxelles dhe përtej. Këto diskutime kanë bërë të qartë për mua se këto ngjarje kanë dëmtuar imazhin ndërkombëtar të Kosovës dhe reputacionin e saj të aleatët. Britania e Madhe ka qëndruar pranë Kosovës në kohë të mira dhe të këqija si mike dhe mbështetëse, dhe do të vazhdojë kështu, por veprimet e njashme vetëm sa do ta përkeqësojnë situatën, ka theksuar Peach. Këtë të njëjtën është provimi i parë i maturës shtetërore të këtij viti, ku mbi 30.000 maturantë do t'i nështrohen testit të gjuhës së huaj. Provimi ka nisur në orën 10 dhe zgjatet 2 orë 30 minuta. Sipas rregullores së re, provimet do të zhvillohen në korridoret e shkollave apo në palestra dhe i gjithë testimi do të monitorohet me kamera. Mjediset e provimeve duhet të jenë të mjaftueshme për të paktën 150 nxënës, që duhet të vendosen në largësi më pak se 1.2 metra. Në provim janë të përfshirë të gjitha nivelet e vështirësisë dhe për të parë këtë vit do të kenë një test të veçantë për nxënësit me aftësi ndryshe. Një tjetër rësi e maturës do të jetë heshja e plot përgjigjeve të provimeve. Po ashtu ndryshe nga vitet më parë, kësaj radhe nëse maturanti do të ketë kontestim për notën, mund të bëjë ankim dhe të bëhet rivlerësimi i testit. Pas provimit të gjuhës së huaj, maturantët do t'i nështrohen më datën 7 provimit të gjuhës shqipe, matematikës më 13 qershor dhe provimit të lëndës me zgjedhje më datën 19 qershor. Rade Radovanović, publicist dhe shkrimtar i njohur nga Beogradi, autori romani Qeshja nën trekëndshin e varjes, që flet për qëndrimin e politikës serbe ndaj Kosovës në kohën e Miloševićit, thotë se aktualisht në trazirat në veri të Kosovës janë të implikuar njerëz të presidentit Aleksandar Vučić dhe mercenar rus të koordinuar nga agjent rus në teren. Për shkak të protestave masive të qytetarëve të udhëhequr nga opozita serbe pro-europiane, si dhe për shkak të kërkesave që rrezikojnë pushtetin e tij diktatorial, Aleksandar Vučić i ka shtyrë serbët në veri të Kosovës në konflikt me policinë kosovare dhe KFOR-in. Në këto konflikte të rrezikshme prin kriminalët të Vučićit nga lista serbe dhe mercenarët rus të cilët koordinohen nga agjent rus në teren, ka thënë Radovanović. Britanikët janë shprehur të shqetësuar për qëndrimet të SBA-s dhe Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. The Guardian shkruan se SBA-ja dhe BE-ja përkërcënon një aleat dhe sa ato janë duke vepruar gabime deklaratat e tyre të dhëna pas tensioneve në veri të vendit. Motej, The Guardian shkruan se diplomatët britanik janë të friksuar, se përpjekjet e SBA-s për të fajsuar Kurtin do të lënë jashtë vëmendje problemin kryesor të këtyre tensioneve. Përfshirë dhe kërkesën e BE-s që Kurti të pranojë një marrëveshje të arritur në vitin 2013, duke i dhënë autonomi gjithë përfshirës e një asociacioni të komunave me shumicë serbe. Më tej, prestigjosja britanike citon edhe Mark Dickinson, ish diplomatin britanik në Kosovë, i cili ka kritikuar emisarin Lajçak. Cila është koha më e shkurtër për të shpëtuar fytyrën përpara se i dërguari i BE-s Miroslav Lajçak? Ti kërkohet nga të gjitha anët për të kaluar më shumë kohë me familjen e tij. Nuk e kam problem që Kurti dhe fatkeqësisht Kosova të të fajsoj dhe të ndëshkohet. Mund të adurojë edhe që Vučić të shpëtoj, por nëse BE-ja dështon të pranojë se ajo gjithashtu ka kontribuar shumë në këtë fatkeqësi, ne mund të presim që të ketë vetëm përsëritje, fatkeqësisht të tjera.
Analisti Nexhat Haziri ka paralajmëruar se zgjedhjet e parakohshme në Kosovë kanë nisur të qartësohen në horizont për shkak të provokimeve në veri për poen politik. Sipas tij, situata në Kosovë është e pafavorshme në rrafshin e marrëdhënieve ndërkombëtare për shkak të sjelljeve politike aventureske të kryeministrit Albin Kurti, i cili mendon se bota sillet rreth tij dhe partisë që ai drejton. Haziri gjithashtu është shprehur se Albin Kurti nuk mund të ikë obligimeve ndërkombëtare, siç është formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe, duke tentuar që të destabilizojë vendin. Rusia mbështet Serbinë për forcimin e situatës në Kosovë dhe Metohi dhe beson se të drejtat dhe interesat e popullatës serbe në Krajinë duhet të respektohen, kështu deklaroi zëdhënësi Kremlini Dimitri Peskov. Ne jemi duke monitoruar situatën dhe absolutisht pa kushtë mbështesim Serbinë dhe serbët. Ne besojmë se të gjithë të drejtat dhe interesat legjitime të serbëve të Kosovës duhet të sigurohen dhe të respektohen, dhe se nuk duhet të ketë vend për asnjë veprim provokues që kufizon të drejtat e tyre. Po monitorojmë më shumë kujdes se si zhvillohet situata dhe jemi shumë të shqetësuar për këtë, tha Peskov. Zëdhënësi rus tha gjithashtu se takimet mes presidentit të Rusisë dhe Serbisë Vladimir Putin dhe Aleksandar Vučić ende nuk janë planifikuar, por se dialogu i vazhdueshëm po zhvillohet përmes kanaleve diplomatike. Presidenti i zgjedhur i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka hyrë mes tensioneve Kosovë-Serbi me qëllim për të qetësuar situatën dhe ka kërkuar që palët të ulin në tavolinë për të gjetur zgjidhje. Përmes dy bisedave telefonike Erdogan ka kërkuar nga Kurti dhe Vučić të ulin tensionet. Sigurimi i progresit në procesin e dialogut është mënyra e vetme për vendosjen e paqes dhe stabilitetit të qëndrueshëm në rajon. Thuhet një njoftim të presidencës turke, sipas së cilës presidenti Erdogan ka theksuar se Turqia është e gatshme të japë çfarë kontributi për procesin e dialogut. Ambasadori SBA-s në Beograd, Christopher Hill, tha se Kosova do vuaj pasojat, sepse nuk i dëgjoi këshillat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe se kjo do të ndikojë në marrëdhëniet me Washingtonin. Siç raporton Tanjug nga Beogradi, ai tha se duhet bëhet progres në normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë për formimin e asociacionit dhe vazhdimin e dialogut. Anthony Blinken e ka bërë të qartë se ai kundërshton çdo lëvizje që ka bërë Albin Kurti, të cilat janë në kundërshtim me të gjitha këshillat që kemi dhënë. Ne duhet përpiqemi të mos humbasim drejtimin ton, që është formimi i asociacionit dhe normalizimi i marrëdhënieve. Është e nevojshme që rajoni Ballkanit të pajtohet dhe të vazhdojë në drejtim të BE-s dhe integrimeve euroatlantike, tha ambasadori amerikan. Presidenti francez Emmanuel Macron ka fajsuar autoritetet kosovare për ngjarjet në pjesën veriore të Kosovës. Nga forumi i Bratislavës, aty ku ndodhet dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, Macron ka paralajmëruar për një takim mes presidentes Vjosa Osmani dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, që mund të organizohet në Moldavi. Presidenti e Kosovës ndërkohë ka udhëtuar për në Kishinau të Republikës Moldavisë, ku do të përfaqësojë Republikën e Kosovës në samitin e dytë të Komunitetit Politik Europian. Është shumë e qartë përgjegjësia autoriteteve të Kosovës për situatën e tanishme dhe dështimin e respektimit marrëveshjes, e cila megjithatë ishte e rëndësishme dhe është arritur pak javë më parë, deklaroi Emmanuel Macron teksa ja kalon fajin Kosovës. Serbia duhet të pranojë që Kosova është e pavarur, ka thënë presidenti kroat Zoran Milanović. Ai shtoi se në samitin e NATO-s vitin e kaluar pas pushtimit rus në Ukrainë, ishte i vetmi që bëri thirrje që vendet evropiane, të cilet ende nuk e kanë bërë këtë të njohin Kosovën. Por është si të flasësh me një mur, disa vende nuk e kanë njohur sepse kanë frikë nga precedentet që eventualisht, në një moment krize në ndonjë rënje të imunitetit, mund të aplikohen në vendet e tyre dhe të merre diçka, tha Milanović. Ai gjithashtu tha se Serbia duhet të ndalojë së përsërituri se Kosova është Serbi. Jo vëlla, është punë kryer, shtoi ai. Kosova ende nuk është njohur nga pesë anëtarë të Bashkimit Evropian. Çiproja, Greqia, Rumania, Slovakia dhe Spanja.